Unë personalisht, duke qenë se jam dhe drejtues politik i qarkut Tiranë, jam çdo ditë në terren, çdo ditë në punë, çdo ditë në terren në zonat që unë mbuloj dhe në të gjithë qarkun e Tiranës. Kjo nuk është një gjë e jashtëzakonshme, këtë punë ke. Këtë punë kam, patjetër, po them në aspektin politik, pra dhe në aspektin praktik, çfarë po bën. Nuk është ajo që ju kanë thënë që këta deputetë e listës mbyllur mjafton mos i shtyp autobusi. Si, të gjithë ta ndryshojmë këtë perceptim? Të gjithë deputetët e listës së mbyllur janë në punë, janë në punë, që të gjithë, nga mëngjesi. Kandidatët. Kandidatët. Dhe sigurisht unë e kuptoj perceptimin që një pjesë duket që e kanë më të lehtë, një pjesë e kanë më të vështirë. Kanë më të lehtë tani. Patjetër, e kuptoj këtë gjë. Ata janë të sigurt. E kuptoj perceptimin që është edhe e kuptoj, por përgjegjësinë politike në fund ditës për rezultatin e ka kjo lista e mbyllur. E kanë të gjithë këta që mbase mund të duket në pamje të parë e kanë më të lehtë garën personale, por garën e përgjithshme e kanë këta në kurriz së bashku me mua. Pra rezultatin e kemi ne të gjithë. Hapur thot, i rroftë përgjegjësia politike, ai bëhet deputet, unë. Po, le të vinë, le ta bëjnë betejën që kam bërë unë këta të listës hapur edhe pastaj le të zënë vendin tim. Jo, kam një pyetje, kam një pyetje këtu se kam një pyetje që është e drejtpërdrejtë. Vetëm në aspektin personal them edhe diçka. Unë kam dhënë, i kam dhënë provat që unë kurrë nuk jam shmangur në asnjë betejë. Jo, madje unë do të them jam zgjedhur deputet në Kuvendin e Shqipërisë në 2021. Nuk lidhet me ty fare. Me 11.800 vota, pra kam thyer herësin edhe pse nuk kisha nevojë se isha i pozicionuar në pozicion fitues. Dhe ishe për të parë, garoja për herë të parë, isha kryetar forumi, pastaj e lash këtë mandat deputeti për të hyrë në një garë që e dija ku po hyja, nuk ka besoj qytetar që nuk e kupton që unë e dija që do të isha pa vulë, pa logo, pa media, pa financa, pa s'kishim as emrin e kryetarit partisë në listë. Okej. Dhe hyra në një betejë për zgjedhjet lokale, për të dhënë modelin tim dhe për të sakrifikuar gjithçka që kisha për ta hedhur në betejë. Sot jam prapë në të njëjtat kushte, mendoj. Do bëj një falënderim për sponsorin gjeneral të emisionit Dekalog këtu në Dritare TV, institucioni monetar MoneyGram AK Invest që mbështet emisionin Dekalog me sloganin tashmë të njohur transfero shpejt, gjithmonë më shpejt kudo dhe kurdo. Transferoni me MoneyGram se kurrë nuk do zhgënjeni. Zoti Këlliçi, unë në analizat e mia dhe në komente dhe në shkrimet e mia kam bërë një vërejtje për mënyrën se si është bërë lista e Tiranës. Ju pothuajse e thatë me të njëjtën gjë që unë edhe unë e kam menduar. Pra, nëse zoti Berisha dhe kryesia e Partisë Demokratike do ta vendoste Belind Këlliçin në listën e hapur, unë jam i bindur, isha i bindur që në fillim, po jam i bindur që ti do ta fitoje mandatin. Pse? Sepse ti e ke treguar, ja më lë, ti e ke treguar veten që i merrje ato vota dhe në kalkulimet e mia modeste mo themi, sepse kur nuk ka parashikime të sakta, unë mendoja që Belind Këlliçi do ishte më mirë në listën e hapur dhe në listën e mbyllur të ishte një new entry, një që nuk ka përvojë, ashtu siç ti kishe nevojë në 2021-shin, në 2017 dhe nuk ta dhanë atë mundësi dhe unë ti e di se çfarë qëndrimi kam mbajtur unë, ndërsa sot i drejtës. Jo, i të drejtë, jo i Belind, ndërsa jo sot Belind Këlliçi duhet të ishte në listën e hapur. Tani të ta jap unë logjikën për këtë çështje. Është një çështje për shumë ja po e them për herë të parë. Ja po e them për herë të parë edhe ke ju, edhe në media, që unë jam vetofruar edhe kryetarit të partisë për këtë çështje. A ja ke thënë? Jam vetofruar, po, patjetër. Ja po ta them lajm. Dhe sigurisht nuk mund të ishte kështu se kishte një parim. Të gjithë drejtuesit politik, do të ketë një person që do të udhëheqë betejën elektorale në një qark. Dhe të gjithë drejtuesit e qarqeve ishin vendosur. Po morali yt do ishte i lartë pastaj. Po kjo nuk është për çështjen e moralit të Belindit, është për çështjen e moralit të gjithë partisë. Tash një sekond. Të gjithë drejtuesit politik u ra dakord që do të ketë një formulë unike për të gjithë një lloj, do të udhëheqin betejën elektorale. Ju lutem regjisë listën e Tiranës për Partinë Demokratike? Kështu që thënë këtë, të gjithë drejtuesit politik janë vendosur të parët në qarqet ku kanë garuar. Arsyeja se përse Belindi nuk ka qenë në listën e hapur është dhe diçka tjetër. Sigurisht gara do të ishte edhe pabarabartë në raport edhe me kandidatët e listës së hapur. Duke qenë drejtues. Sepse unë vi nga një vi nga një garë elektorale para duke qenë dhe drejtues. Para vetëm 2 vitesh ku kam marrë 100.000 vota në qarkun e Tiranës në emrin tim dhe jam dhe drejtues politik i Tiranës. Dhe do të ishte garë e pabarabartë. Pra mos kujtoni se nuk është Si ju tha zoti Berisha? Skenari. Sigurisht që Belindi nuk mund të thyejë rregullin për ty. Pra të gjithë, patjetër, të gjithë drejtuesit politik do të jenë në listën e mbyllur. Po mirë, personazhe të tjerë atëherë ju ishin drejtues, po të tjerë, pse nuk kaluan listën e hapur? Po sepse ka një logjikë, ja u them unë, nëse doni i futemi emër për emër. Po jo, po nuk është puna e gjithë logjikën. Të gjithë kanë funksione zyrtare në parti. Një pjesë janë ex officio. Kryetari i Forumit Rinor sigurisht është i votëbesuar nga Forumi Rinor Besarti dhe ka detyrë të udhëheqë Forumin Rinor gjithë Tiranën. Flamur Noka sekretar i përgjithshëm. Një sekondë dhe në gjithë Shqipërinë. Flamur Noka sekretar i përgjithshëm, Berisha kryetar partie, Paloka është kryetar i Këshillit Kombëtar, pra ka dhe detyra të tjera. Albana Vokshi është kryetarja e gruas. Jozefina Topalli shumicën e fushatës e ka nëpër diasporë, është nëpër botë. Janë katër aleatë dhe është zoti Klevis Balliu, i cili rezultoi i dyti më i votuari në Tiranë, por i pari në Bashkinë e Tiranës, pra në qark rezultoi Hysen Kadiu dhe u dakordësua që Klevisi të ishte në listën e mbyllur dhe zoti En Kadiu nuk pranoi vetë, Hysen Kadiu, që të garonte në listën e hapur. Ky ka qenë ky ka qenë i vetmi diskutim apo i vetmi debat. Kjo e Klevis edhe edhe për Klevis Balliun vlen vlen që ai do merrte vota. Patjetër që dhe Klevisi do të merrte vota, dhe kjo është një nga arsyet, sepse Klevisi mund të prishte edhe garën në listën e hapur, pra në një farë mënyre, për t'i dhënë mundësi të barabartë të gjithë kandidatëve të tjerë që të ishin në listën e hapur dhe të kishin shanset që të gjithë të barabarta. Mos harro që dhe për rastin e zotit Balliu është një politikan i ri që ka qëndruar 430 ditë në protestë ke Unaza e Re për një kauzë të drejtë. Më ka shoqëruar mua, së bashku kemi qenë në 44 javë protesta në Bashkinë Tiranë. Po ku keni ju tani tani? Patjetër pra, po të jap kriteret e vlerësimit. Po jo, po për mua Klevis Balliu do do ta merrte po të ishte po pra, po, por po patjetër po do të ulte ndjeshëm shanset e dikujt tjetër që është në listën e hapur për t'u zgjedhur. S'më pra, bind kjo. Po, Zoti Këlliçi. Mbase po nuk bind sepse, po jo, sepse ai do merrte vota. Partia Demokratike është një forcë e madhe politike dhe nuk ka hall që të gjejë kandidat që të mbledhin vota ke lista e hapur që të sjellin një mandat ke koshi, se ky është mentaliteti i partive të vogla, partive që janë krijuar për të marrë vetëm një mandat. Partia Demokratike ka një tjetër qasje, patjetër establishmentin e saj, drejtuesit e saj kryesor politik i ka vendosur në pozicione mund të duket komode, por ta garantoj që të 12 këta të parët, ose hiq aleatët, tetëshja e Partisë Demokratike, ka përgjegjësinë politike dhe morale për rezultatin që do të marrin. Ju ishit dakord që katër aleatë ishin në listën e mbyllur? Ju personalisht? Të lutem mos më fut në këtë diskutim. Jo, unë do të fus në këtë, ti këtu ne nuk ne nuk jemi në vendimmarrje e kryetarit të partisë edhe kryesisë së Partisë Demokratike. Unë do të isha dakord, unë jo, kuptoj që vetëm me këto fjalë, me këto fjalë sjell sjell rezultat edhe vlera të shtuara. Por po të pyesësh Belindin, unë do doja të 186 kandidatët të ishin Partisë Demokratike, sepse unë vij nga Partia Demokratike, por U dakordësua për një koalicion. Shumë janë. Ramë dakord për një koalicion dhe për sa kohë kemi rënë dakord për të qenë pjesë e garës me koalicion, do t'i nënshtrohemi dhe rregullave të koalicionit. Se, zoti Këlliçi, fjala vjen, Erisa Bajaziti është një përfaqësuese e diasporës, një vajzë e arsimuar në në perëndim, në Bruksel, jeton atje dhe ka një karrierë. Për shembull, ajo për hir të vërtetës tani ta themi troç, Nuk bëhet deputete. Po sikur ju ta kishit vendosur në listë të mbyllur, do ishte nder, jo për PD-n, po do ishte nder për parlamentin, për parlamentin dhe unë unë do kënaqesha të ishte një profil dhe një cilësi. Erisa Bajaziti, po, të cilën unë së fundmi kam patur dhe unë mundësinë ta ta njoh dhe dhe realisht kuptoj vlerat e saj, profilin e saj. Do ta kem në studio për për dy dy ditë. Asetin publik që ajo është edhe profesional. Pa diskutim çdo emër në atë listë e hapur se ju lutem me të drejtë ju jo, veçoni Erisën. Jo, diasporës, jo, jo, jo. Veçoni Erisën. Përfaqës, përfaqësuese është një vajzë brillante, po e them edhe një herë, por të 37 kandidatët që janë aty, pa diskutim nuk do të kishte qenë ndonjë habi nëse do të kishin qenë në listën e mbyllur të Partisë Demokratike. Por aty ka dhe koalicion, Pra duhet kuptoni që aty ka një imponim, edhe aty ka rreth 9 apo 10 kandidatë që vijnë nga radhët e koalicionit dhe 27 vijnë nga radhët e Partisë Demokratike. Ta garantoj që të gjithë do kishin qenë aset për Partinë Demokratike dhe janë aset edhe në listën e mbyllur. Tani, edhe këta individë që janë në listën e hapur, që të gjithë i ke në terren, që të gjithë i ke në punë, që të gjithë i ke njerëz me karrierë politike në Partinë Demokratike, njerëz me ambicie politike. Ore kush do fitojnë përpara nga ata? Ky është problemi. Po, po tash imagjino sikur në atë listë të kishe edhe Belindin, të kishe edhe Klevisin që thatë ju, të kishe edhe Flamur Nokën, të kishe edhe Albana jo, Vokshin, të kishe edhe Edi Palokën. Erisa nuk merr vota në Tiranë për deputet. Këtyre individëve ama, këtyre individëve ama do t'ia kishe pothuaj minimizuar në maksimum jo. shanset për të dalë Erisa, Erisa në listë të mbyllur, deputete dhe Belind Këlliçi në listë të hapur, deputet, të dy do ishin deputet. Ndërsa po pra, ju në po, listë mbyllur po e sigurt deputet, Erisa nuk është e sigurt deputet. Po mund të isha nuk zgjidhet deputet. Mund të isha dhe unë dhe Erisa, por në këtë rast, kështu si e gjykoni ju, ta garantoj që po të shohësh përbërjen e plotë të listës, Nuk është ky rasti në fjalë dhe nuk është kjo logjika që është përdorur. Unë e kuptoj se ju bëni logjikë të thjeshtë edhe nga pozicioni i moderatorit, i analistit, e shihni nga jashtë, por duke njohur situatat e brendshme politike, edhe në opozitë, edhe në Partinë Demokratike, edhe punën e terrenit, tani ka dhe diçka tjetër zoti Qafoku. Çfarë ka? Po, ka dhe një vlerësim të kontributeve edhe në vite, edhe të qëndrestarëve, edhe të atyre njerëzve që në momentin më të vështirë Partisë Demokratike, në 2021-shin, kur kërcënoheshin me bar, kur i tregoi jo. bari nëse do mbështesnin kë donin në Partinë Demokratike, do vendosën që të mbanin një pozicion politik. Do kalojmë se çështje thelbësore. Pra ka dhe një çështje vlerësimi këtu për ata që kanë qëndruar, ata që kanë shpëtuar opozitën. Një sekondë. Që kjo është lista e besnikëve. Jo. Është lista e njerëzve që kanë historinë në Partinë Demokratike, kanë kontribut në Partinë Demokratike, kanë karrierë në Partinë Demokratike, kanë mbajtur në ditat në ditën më të vështirë dhe në ditët më të zeza Partinë Demokratike gjallë dhe në këmbë dhe pa diskutim të njëjtën gjë e ke se po tash ngelëm ke lista e mbyllur, po ti po t'i hysh listës së hapur, ti të gjithë listën e hapur me individë të tillë e ke nga Partia Demokratike. Jo, niveli këtu që kanë mbetur, po më pra mirë, po sepse janë drejtues qendror, edhe për shkak funksioneve. Sigurisht pra. Por sigurisht edhe këta që janë në listën e hapur për këto arsye janë pjesë e listës së hapur. Se ta garantoj që kërkesa për të qenë kandidat për deputet në listën e hapur të Partisë Demokratike ka qenë me dhjetra e dhjetra e dhjetra në Tiranë për të qenë pjesë e garës. Dhe në përfundim vetëm 27 emra janë zgjedhur. Okej, zoti Këlliçi, ju në zgjedhjet e vitit 2021 ishit surpriza e Partisë Demokratike dhe jo vetëm, po e gjithë politikës, duke marrë 11581 vota në zonën më të vështirë të Tiranës dhe ishit Jo thjesht thyerësi i herësit, po një rekordmen. Tani, kanë kaluar 4 vjet nga ajo. Ju tani jeni në listën e mbyllur sigurt. Çka ka ndryshuar? Si e shikon atë fushatë me, me këtë tani? Ë, sigurisht nga rrethanat janë dy fushata të ndryshme. Nga eksperienca janë dy fushata të ndryshme. Pra unë vi 4 vite më pas, vi me një barrë eksperiencë shumë më të madhe, vi me një fushatë të kaluar në 2021-shin që ka qenë në aspektin personal ka qenë sukses për shkak të rezultatit personal, por në aspektin e përgjithshëm ne nuk ja dolëm dot që të fitonim zgjedhjet dhe sigurisht ka qenë një dështim i përbashkët i yni dhe ka qenë rezultati që nuk e prisnim. Vi me një eksperiencë tjetër për shkak edhe të zgjedhjeve lokale të vitit 2023. Po. Vi nga një betejë e gjatë publike të paktën dy vjeçare në raport me Bashkinë e Tiranës, me denoncime, me deklarata për shtyp të përditshme, jo të përjavshme, me protesta të përjavshme, me një aksion politik të paprecedent. Sa protesta? 44 javë, 44 protesta për 44 javë, në tre stinë të vitit. Dhe thënë këtë pa diskutim, sot është një tjetër lloj fushate edhe për mua. Por ta garantoj që impenjimi është edhe më i madh këtë herë, sepse nëse herën e kaluar isha një rishtar, dhe nga unë pritej që unë të performoja mirë në zonat e mia, aty ku isha kandidat, po? këtë radhë nga Belindi pritet që të performoj mirë i gjithë qarku dhe unë të marr po, përgjegjësi edhe më të mëdha për shkak edhe të profilit tim politik edhe të eksperiencës. Në Tiranë. Po ne sot që flasim në mënyrë të padiskutueshme, objektiv kemi 19 mandate duke konsideruar që 18 mandate do duhet t'i marrim dhe do t'i marrim. Pra objektivi ynë është që të shkojmë pra, në 19 mandate. 12 sigurta plus 7. Patjetër. Tani nga këto 7, 2 i bie zonja apo 3? Me detyrim 2, me kod zgjedhor 2. Mund të futen dhe 7 zonja nëse janë më të votuara. Jo, flas, por me detyrim me, me, me kod me rregullin e me rregullin, do 2 2 janë 2 janë zonja. Minimalisht janë 2. Minimalisht. Minimalisht janë 2. Që ta imponon kodi. Po pra, 1 në 3, po. 1 në 3. Tani, ju thoni do merrni 7 mandate. Po. Nga 15 që keni marrë gjithsej në vitin 2021, ju do merrni 19, domethënë plus 4. 18 ose 19, po. Tani ndaje këtë, o 18 o 19. Objektivi tash është 19. 19. Po po të them 18 19 që të jemi me këmbë tokë, që të jem realist. Jo, jo. Se jam se këmbët aty në fakt e gjë. Nuk i paske në tokë këmbët, këmbët i ke si mua këtu te. I kam vendosura këtu, po pa merak në aspektin politik në këmbë, në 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 tokë i kam këmbët. Ë, a nuk duket ekzagjeruar ky synim? Jo, nuk duket duke llogaritur se çfarë i ka bërë kryeqytetit Partia Socialiste, Edi Rama, Erion Veliaj. Ç'i ka bërë? I ka vjedhur qindra milionë euro, të faktuara tashmë deri tani. Inceneratori i Tiranës është afera korruptive më e rëndë që ka parë ndonjëherë ky ky vend. Janë dhënë 142 milionë euro. Akoma drejtësia pa u marrë, pa, pa u vendosur për inceneratorin nuk ka nuk ka folur. Pa u vendosur ende një gozhdë. Drejtësia në rastin e inceneratorit të Tiranës është dështimi më spektakolar i SPAK-ut, i SPAK-ut. Mban emër, quhet Dritan Premçi, prokurori i posaçëm i SPAK-ut që heton këtë çështje prej 5 vitesh, që në gjykimin tim është turpi i atij institucioni, është turpi i drejtësisë shqiptare, për shkak se nuk ka njeri normal në Republikën e Shqipërisë, nuk ka njeri në qarkun e Tiranës, biznesmen, gazetar, politikan, analist që nuk e di që afera e inceneratorit të Tiranës është një aferë korruptive. Pse ndodhi kështu? Përgjegjës për të është kreu i Bashkisë Tiranë, po pa diskutim kjo aferë shkon deri ke Edi Rama.